telefoni të përcjellë që të lash me zbimri dhe... Është adrenalin dhe i bën jashtëzakonisht mirë trupit në qoftë se do dish të futesh dhe të dalësh. Unë kam mbi 30 vite që lahem në dimër dhe më pëlqen larja në dimër. E kam të thuash dhe një sfidë ndaj vetes. Gjëja më ekstreme që ke bërë në lidhje me veten, cila ka qenë? Vajtja në Karaburun, natën dhe në Sazan. Më ka ndodhur dhe gjëra të bukura, por gjëja më e bukur që më ka ndodhur është kur jam ndeshur me delfin. Rindja që rinë për kafene që nuk merë me sport, çfarë u këshillon? Ju bëftë mirë kafja. Unë për vete kam zgjedhur detin dhe deri tani kam parë hajrin. Po të më gjonin mua, duhet zgjedhin detin, sepse natyra është nëna jetës.